në Berlin, a? Po. Edhe u kthy në Kosovë. Unë jam kthy me gru. Desh në xhungël, desh ku dush. Me ty vi, a? Po. Si jam martu me ty se se be që je jashtë. Atje s'ka kismet. S'ka kismet, a? Atje s'ka. S'ka kismet, a? Nuk ka letë se duhet më qu në 5 në mëngjes duhet më qu. Pas që tu, Veç a? mi pas, veç syni mi pa. 5 dhi, 5 dhi edhe tjera dele, a? po i kam edhe do eva të vogël, tjera dele, afër 100 ve i kam. Ta Ja, më- pa, pa mish, ta më pu. Një vjet, po. Që një vjet, që një vjet i ke marrë, a? Që ata Pem- qojnë unë investoj Thoj këtë. pem- Amo s'ka gz- gzim atë të madh. Se din atë vetë qa me thonë, a? Pa emo- emocione kam, besen. Po di mi gra traktorit? Po, jam mësu ty bese s'kom dit as traktorit, më të ka S'ke zë drejtë. Bobi më mësoi ke graj pak përpara, graj për ma se kur. Ka për qef i kom blej ty be, tash normal, ai ka dalë dale që... Tani se, Se jo. pse jo, pse kjo 30, 39, Në fillim e ke 48. pavi që përmend 38, 37. Po thesha që janë mrata. Po dikon tonë në lun njeri atje. Lun njeri kejt, ja. Në Gjermani me shua. Po. Jo, valla. Desh besën, desh jo, ka në kur shkoj veç në aeroport, mi qu të shtëpisë ose mi marr, unë këtu, edhe më bjen me thëm, po shkoj unë, ik ti ki ma shpejt. Ik me njerë, a? A, Kismet kismet atje nejse s'ka. në punë, ja, atje s'ka. S'ka kismet. Kismeti E, nuk Që ekziston. ta sefte. Kismeti nuk ekziston. atje. Kismetin që... Përshëndetje për Kate, jena një njev edhe jena me Fatlumin, me Fatlum Shabanin, përshëndetje Fatlum. Përshëndetje, Qysh je? Mirë, faleminderit. Fatlumi e ka lënë gurbetin, u lind u rrit në Berlin, a? Po. Edhe u kthy në Kosovë. Apo na kallzon pak Fatlum, sa i bone që e kthy një njev edhe me shka po mirësh. Allah, që një që tash 4 vjet i bëj që jem kthy. E tash po mirëna me dhen, me dhi, me bujqësi ka pak. A i ki këto për qef ma shumë? Për qef. Për Për qef. qef i, i kena blej për qef. Pikëshyre kam edhe punëtorin. Pikëshyre ma shumë për qef. Për qef. Kështu me naj tamël, naj Po. Ja, diçka, ja, ja, jo. ja. Veç mi pas që tu, Veç a? mi pas, veç m- syni mi pa. Që afron, del që kënej këshyre shtëpinë që ka Fatlumi një njev, edhe tani mundi me di që për i me veç për qef i ka. Veç Ka për një qef. shtëpi që tu 3-4 kat, një balkon më i madh se kejt shtëpia, a? T- Po, bal, nal, taras kejt. Nal, a, taras nalt, a kjo këtu? Po. A hin pak i këshyr mi Po, Fatlum, ma hajde hina i këshyrëm. Knej, knej, u bu, hajde. Edhe do kuaj pas ka, Po, i i kam. Sa- Sa ta dë, e, normal edhe një s'kam po si kam këtu. Qa i bardhi? A i Jam, së me po. ty? Edhe e? Jo, Jam, jo. Okej, hajde. Që tu dhia, sa copa dhi ki? I kam dikon një 5 dhi, 5 dhi edhe tjera dele, a? po i kam edhe do eva të vogël, tjera dele, afër 100 ve i kam. 100 copë. A pe pren heq në një burra? Ja, Allah më të ka të drejtën, s'kum prej kur një. Pse? S'kum prej për kurban. Po për E kom- kurban. Po, e kum prej. A preve që tash për Bajram në Po, po, e kum prej. A, A e kështu ki- vetë me prej, zgud... Ja, vet, jo, Sa jo, let po kur po s'kum kom prej. kështu, a pe preni për mesh Po, për me më hongër për qia, vete. Po, norm... Ta Ja, më- pa, pa mish, ta më puna. Ta më puna dhe i tëng këto dele këto, Tëng qa dele, i, pa i, mish. i tutëm bre, i tutëm. Po, ikin këtu, vina pet mrena. Nëse Për qefi i kem. Tamël për veti, apo peni për tyne? Ty më të kallzu drejtën, jo, se i kanë kingjat. I kanë Pi kingjat kingjat. s'po lënë rahat, a? Ja, kingjat ja vinë se s'është edhe që kanë shumë. Fatlum, apo të pëlqejnë ma shumë delet, a dhit? Më të kallzu drejtën, dyjat vallajnë. Dyjat amo delet ja më marak ma shumë dele, amo edhe dhit pse mos mi pas. Edhe dhit mira. Dhit mira. Që sa e ke maru këtë shtallë? Na maru që një vjet, po. Që një vjet, Që që një një vjet i ke marrë, a? Që një vjet e gjysë është një vjet. Bravo, Na po. marrë. Edhe e kini punëtor këtu? Po, e kam punëtorin. I këtu i da, ja? I këtu që aty ma poshtë e ka shtëpinë, ai vjen me mëngjes e lëshon. I I kthen. nimoj edhe unë, po, i nimoj edhe unë qatë ka nevojë, i nimoj ja pastroj kamët e kit, i rri gati. Se ki gajle. Ja, se kam gajle. Jam Bravo, mësu, po. jam mësu me këto se gjithmonë kena mojt, babgjyshi rahmetlia ka mojt, e, babi o marak. Edhe Me- vetë jam marak që ata, Me, me, Kom konj, qatë- me konj e kthy ti? unë jam kthy me gru. Veç ti me grua. Veç jam me gru. Tjerët familjen kejt i ki, Ket atje janë. kejt atje janë. Thune baba, çoni nana, para, unë vllazni. këtu po rri. At, ata Pem- qojnë unë investoj Thuj këtë. pe moj traditën, thuj, apo Po. doni me moj traditën. Qëri dhi, qëri, edhe kejt sa tu i pupin. Ujë, pin. Që kjo ku ka e jeshme, a? Shumë, Shumë po ku, marak me shumë as njerëzve. shumë ku ka e jeshme. Shumë është. Qarta këto, a? E re, ale. Atë lë më herët na thotë që Para, po do më bo baba. Po. Edhe sa të kanë met? E një një muj kismet. A po më kallzon qysh po nihesh vëlla? Apo ki siklet, apo ki dredhë na? Pak më të kallzoj drejtën, po, ama ama s'ka gëzim ma të madh. Se din as vetë ça me thonë, a? Pa emocione kam besën. Po, po të shoh, po të shoh. Si po ta përmeni, po të shoh. Se di që shumë e kam babë. Bile babë gjithmonë, hajtë se e sheh kur të bëhesh vetë Hajtë se e sheh shka është, a? Që shumë prind. Çikë djalë? Çikë. Çikat më dashme, a? Po, çikat bëjnë ma shumë për familje, qashtu po thojnë. Qashtu po thojnë, dhe se, se di alo, thuj. Po, a po të qef çika djalë ti? Më të kallzu drejtën, djalë. Djalë, va, djalë, shqiptar dhe i parë. O, A mo qa vjen prej Zotit mirë se vjen. E, ishallah veç me shnet. Qashtu po, jo në Berlin, po ku dush mu rrit na shqiptari jemi. E, po, bazë, Allah, ndryshojmë. Jo në Berlin, po New York e në Antarktik të aklli atje me na çu. Jalla nuk ndryshojmë, na veç shqiptar. Po, mi djalë. Ke qa kom, qa i kom ni kur ju ka lind çik, Janë gëzu ma shumë edhe kanë dash ma shumë tani. E të po, shomi. Ajo edhe thojnë çikat bëjnë ma shumë për familje, po... Që tu ka është, na? Po, këtë sonë, po. Ti javë ki bo, a? Po, ja. A, a, me punëtorin, a, me, a, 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 po di me grah traktorit? Po, jam mësu ty se s'kom ditë as traktorit, më të kallzu drejt. Babi më mësoi ke grah pak përpara, grah përmas se kur kerret po. Veç për jo, da? Po, e tani ka pak të i grah përpara, përmas jam mësu tash di mi grah se kom gajle. A e ke bo me najherë me rrit ma shumë si biznes në të ardhmen? Pa e të një mi bo, normal me rrit, me rrit, ama... Që m'ja nisë edhe me fitu pi kësaj pune. Po, kismet Njerë për njerë është vetë qef. Po. Njerë për njerë për qef i kom blej tybe, tash normal, ai ka dalë dale që... Tani se... Pse jo? Pse jo, pse mos me po fitu për tyne? Se që ata edhe kom blej edhe shtallën tani ma nalt atje me ndreq se... Jetu e ndreq, a? Po, kismet që tash verës do të m'ja nis. Me ratu. Kur të më vinë e vllaznia pa A, punë mu. shteni punë, dhe hajde Kur të vinë s'ka pushim me punu. S'ka pushim, edhe fëmija, kanë ata? Ja, s'kan, unë jam i madhi. Ti i madhi, ja? O, i Ata ketë mas me e rënë vinë. Sa i ki? Pesë vllazni. Pesë vllazni, edhe katër, ishallah t'i run Zoti. Amen, ishallah. Edhe ty edhe ata. Shkojmë pak te kuajt i shomi. Hajde vllavi vogël. Vllavi vogël duhet me çu ajho. A, s'ka, do të S'ka, dhe, jo, jo, thuj, po shkoj, jo në kthenu. Po, kthenu jo rrugë. Ja, po edhe ata që interesën, janë lindë, janë rritë atje, vllazën janë pak, që të... Janë rritë, janë lindë, janë rritë atje, amo që kur të vinë, hinë, se kanë gojle. Ka sa i kanë, ka sa vjet i kanë? Ai tjetri i ka 28, i bën që tash. 28, tjetri i ka 20. Tjerët ma të vogël. Këtë ma të vogël, po 15 tani. Që tu e pas keni traktor. Çfarë traktori ka ky? 42. 42, që i ke mësu kejt, a? I kum mësu tyve se se disha babin të gu, që kë 39, Fillim e ke pa që përmend 38, 37. Po thesha që janë mrata. Shumë zëm pjesë. A ona pije, na. Që ky kali, a? Kali. A A pi don kuajt hiç? Po. A po i hypi shpesh dal. A po kalëron, a? Po, më shumë. Ka po shkon? Ty be dal kem ora shumë nalt. E punëtori që nalt dhent. Çfarë o ky? Gjogi. Gjogi. Racë e mirë, a? Ty be mirë, i mirë është shumë. Edhe i urtë është. Sa me kushtu ky? 5-600 euro. 5-600, a? Po. I mirë koka, i bardhë. E kam edhe pelën. Cilën e ki ma për qefi, që to, a? Këto. Këta e ki për qefi. Edhe kjo pele. Se e ki. Hajde, shkoj me shumë. Shkoj me shumë i pelën. Se e ki edhe këto, ma ka bo një mazë. Po, edhe një mazë i vogël që aty është. Hajde, shumë i mazin. Hajde, hajde, hajde. Kjo nona, a? A, kjo nona. A, i qati ky? Ja. Jo, a? Op, op, mos të tut, mos të tut, mos të tut. S'ka marah për se bet tutë që pja bërë. A, ja, ja, ani s'pja afromi, se kjo na gjun vallaj. Sa i ka bo mazi? Ty be hala një muj s'i ka bo. Hala një muj s'i ka bo. Këto duhet me mësu tani, a? Duhet me mësu më po. A ja ke marrë dorën, a din me mësu? Po e ty be kom një që kom, do të mjav Po mjav li dhe mi shtrëngu me diçka, po asona fort se di. Kur provoj me kësi sene. A mo mësona se. Allah ka të nari rast ku ke bo, a? Bash ka të narë, valla e bo. Ti pi qendrës të Evropës, Berlinit. Në Janjevë. Midis Janjevës, vëlla, Midis- midis malit. Midis malit. Bravo të Ja, kuftë. Qëtë mazin me mujt ma afru pak, po s'pen gucëm. Se na turrët ky tjetër e tani, hë? Qëre, qëre. Një muj halo, a? Ale një muj si ka bo. A, ky, ky, a di për kon ku ka ky? Për qikën ku ka ky? Për A? qikë, ja, për qikën do të mjaru. Do Te të të mjaru, rritet. Dhe i të rritet. Te të rritet. Që kur të rritet ajo, tamam për to. Kismet Allah, tamam. Si A të jem rritet. bo që ato kave, o burr? Që për veti. Ha, po shkojmë po hypum që aty në taras Po, po marrë krim. shë. Hajde, shkojmë taras. Pi qëty me kashve cilën pe kima për qefi? Pi ka, ty be... Dhit, dhet, dhit a kuajt. Dhem, kejt, valla, se një të që... Le që, s'prish punë. Ja, bese. Po del mazi tani. Ja, s'do ti në mos vetë. S'do. A ti qatë me ti kafen të ara? Hajde. A po është i ke qika? Hajde, qërja, shpijan. Atë lumet kështu, kështu, kështu. Shka ke për gulicë tu? Do e këna ble dyre për qef, Për qef, a? për qef me ngjit në kole. Do të mja ble edhe do... Kej që këto kali me qua? E, a dëm po e lehtë, veç një njeri mundet me qu. Po, a? Veç një... Ja, shumë është e lehtë. A, po, ja e lehtë, ko. E lehtë. Se thasha boton këto kali me shty. Edhe unë fillim kur e kom po e ronë, thësha qysh mund... 4-5 një Po, lidhë. Do të mja lidhë ma kallat se qysh e qenë. Hajde, që, qëre kafet. Të gatshme. Hajde, hajde që të tarasën e nalë ta mshili që. Ja, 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 s'po bojmë zarar. Hajde, tarasën e kishe për qefi, a? Aj, Allah, këtë hotel me pësy, jo, S'ka be me katër, s'ka me katon, Allah. s'ka hiç. Definitiv. Që të po mje e ki çdo mëngjes, a? Çdo mëngjes valla kur çona kam 5. Në 5 e gjysë, në 5. Apo më kallëzon nusja atë erdh. A pa të qef më A kthy. jam ka thonë, që që? A? A jam ka thonë më të kallëzu drejtën, desh në xhungël, desh ku dush. Me ty Ku ki vi, a? qef, ku. Bravo i Po, kohë. S'tu ma- S'tu martu, s'jo martu me ty se, se be që je jashtë. Pas këtë zoja. Po, ku dush ti? E nusën e ki marrë piktuj, da? Piktujt e ku marr atje, tani na këty bashkë. Bravo. Kena nejt atje. Apo më kallëzon Pesë pak vjet. për jetën në Berlin, je. Po, mëre. Hajde, kallëzon pak. Shka ke bo me, shka je mirë, je lind atje, je rrit atje. Ke ardhë këtu, i ke njoft ka pak, po shok të fëminis nuk i pas këtu. Ja, shok të fëminis, do me thonë nuk kum pas, nuk kum pas, kum pas kontakt, se atje më rritë. Qa është? Këtë familjen atje, kështu i kum njoft do. Normali, njerëz se Kur- ke ardhur kur i- pushim me kur sene, na po zatetin, apo ata shëndet. përsinë e madhe se ki Ja, pas. se kom Qa pas. është? E do me thonë edhe kur jam marrë këtë, veç i kum pa kështu. I kum përshëndet, kështu kontakt s'kum pas, po. Atje në Berlin ty kum punu, kur si na nal tu punu. Me shka je mirë atje? Ty be atje kem edhe kem lokal. Jena mirë me ndërtimtari, me Perfekt. ndërtimtari kena punu këtë gjë gatë. Vllazni ka llabllak. Vllazni me familje kena punu kur si na nal. A jeni veç ju me babën a dhe naj mixha naj kon atje keni? Jo, E kena edhe migjën atje, do me thonë që kjo e migja, atje në Berlin. Okej, si bashkë keni nejt, a? Po do nëse si cilën me Po, po, qashtu, po me rëndësi jeni kon, e ki se dikon kom- se kom- tonin, po. Ja, po. Se mos me pas dikon tonin, lum njeri atje. Leu njeri kejt, ja ti. Ti dy për- veti, Qa është? Kështë ka unë pak atje, ke Ka, po kena venin. dal ka pak. E, Ata merr me jam u kthy mo. Në Gjermani me shua? Po. Jo, valla. Ndesh besën, ndesh jo, ka në kur shkoj veç në aeroport, mi qu të shtëpisë ose mi marr, unë këtu, edhe më bja me thëm, po shkoj unë, ik ti ki, ma shpejt. Ik me njëherë, a? Jam mësu tash këtu, po mu gjithë më ka ngrej veni unë, se një marr shpesh këtu, ka 5-6 herë, 7 herë në vetë ka ndodhë jam. Jam shku, do me thëmë, ka ndodhë, jam marrë, kom nejt një javë, jam shku, më në rapet, mas 2 ditë tek nej. Gjithë më ka ngrej. Ka veni. ngrej. Vllaznia janë maraka, kanë qef? Shumë bile. Shumë, çdo pushim vin këtu. Sa herë kam pushim vin Kosovë. Allah edhe naj njani frek pas ka me të gjujt. Valla, Ka me thonë, Ai- gjysa e jem ja. Këtë kanë marak me ardh. Ma, Thoj, rreni thuj atje. Ku po Ata shkon? në të qoj pare. Qa është, mirë e ki. Ja, s'është Ai gara problem, ka edhe pak se ta mund puna. me- edhe Me ardh s'është problem, ka punë për krejt. Baba gjallë, po? Po. Po ko- Gjo. Knaqet që të pare ai. Ty be ai ma shumë po rrën këtë, Po, a? ma shumë Kosovë po S'ka rrën. faj. Po vjam, po rrën Kosovë. Bi- Kur pe ka naj punë pi pa aeroplan. E një po pyetje shkon. me ta bunën ti tash. Tash ti po bosh babin inshallah me shnete me kejt, po çikën ata mërmeja me rrit këtu? Po më pse jo. S- Se ki gjithësysh atje, se dy, a i keni këta tujt po thojnë po dalën për fëmijë. Ja, At- mund, o, edhe këtu ka punë. Vezi do me punu, se edhe këtu ka punë. Ka punë, po dikujna dikujna s'ja dën. Na ma që s'më bën kur gjë se. E ke po, çfarë kere vozitin në Kosovë ty ba në Gjermani si she. Si she valla. E ke po. Ma të reja, Ma ma të të reja mira që këtu i dolin ki. këtu i ki në Gjermani si she. Këtu i ki. Tani po thënë s'ka, jo bese ka, po Do të millon zor. do të Ama që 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 janë hek edhe vizat tani që dikush për i mes, s'ka s'ka për i mes, s'ka del. e Sonja provon mo, pak, po të dja, di, dikush Del. ashtu është. Jeta e ka çu kushtet Po. e kanë çu me një rrugë që s'mon me Po bo. dhe a s'mundet me bo, që që tash edhe vizat janë. Dalin be, mirë edhe vizat që janë se dalin e shohit pak. Që që se as atje nuk e let. Nuk e let. Nuk e let se duhet më çu. Në 5 në mëngjes duhet më çu. Në Këtu në sa po Atje çohesh? s'ka kismet. S'ka kismet, Ja, a? atje s'ka. S'ka kismet, a? Atje kismet. Se këtu jena mësu kismet, A, kismet, atje nesër s'ka. në punë, ja, atje s'ka. S'ka kismet. Kismeti E, nuk Që ekziston. to sefte e nira. Kismeti nuk ekziston. atje. Kismeti në Gjermani nuk po ekzistoj ka, duhet mu çu, s'ka kismet. Ja, Mos, s'ka. mon. A merr she krank heq? Krank atje am, am marrë që am? Po, ai që po Ja. ishe krank? Ja, jo, ja. Ai kur kisha nevojë, po, aty Po kur si isha shqiptar që i mshojnë Ja, kështu. jo, ja. Ja. Se gjithë Ko- krankin e ko kena moj- mësu. Po, po, atje krank ka plot. Hiç pa pas kur gjë ish krank. Amo ja, kum punu ty be. Ai edhe kranki gjithmonë nuk shkon. Ja, nuk shkon. Nuk shkon se erdhe kur do të zën. Në sa po çohesh këtu? Hajt kallzëm çka po bën ka. Ty be çfarë Po del në qytet, po sillesh të pari, ama shumë katun, Që ma shumë rrin katun, amo dal edhe në qytet, do në Lipjan. Lipjan, ma shumë Kam e Lipjan, a? familjar, Ma shumë e Lipjan, po edhe në Prishtinë shkoj. Nga Që to. kam dojnë, Je në mes ti, edhe Gilanin shty, ki? Po, kam e familjen Gilane, nëse në rrethina të Qa është? Labian. Labian, po, Bersal, Bersal. Cilli po të pëlqen më shumë? Lipjan, Gilan, Prishtinë. Ty be Lipjan më duket ma i qetë. Ma i qetë. Ma i qetë, Ma i dale. vogël, ma i pucit. Po, ma i vogël. Kejt Ai i ki ma me një Gilane, vend. Prishtina, diçi ma sidomos Prishtina ma që mollën si në Berlin. Edhe s'shkohet. Ja, si, veç kolon ata gërdit atë. S'ki faj. Ai shk... Pritoj me shku se vetë kolonës. Shumë. E, Pritoj me shku. Amo Lipjan diçish ma qetë më duket, ma që molli pak si katuni. Ma qetë, shkoj, kryqa kam punë, e kry shpejt e shpejt. Rap, rap, rap. Naj kafe, i ke tek ne. Ma shumë tash po je në kohën e lirë, a? Po dhe, A tash ki kohë mja për kështu çikës, ja, kismet. kismet Allah, ja. E që këtu ka kismet, valla. A, këtu a, ka, veç- atje jo, atje jo, A, këtu ka. a, a po të shtirë me shti këtë fjalën kismet në përdorim kur erdhe, sa dje s'e ki përdor. Ja, jam mësu, jam mësu se me shqiptar të pas punë, Edhe, kismet, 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 kismet. kemi kismeta. Na të falenderojmë shumë, që tash pipim Faleminderit qëto juve. rahat, Po, mre. edhe inshallah mas pari qika me shnet e me tona të Amin, mira, inshallah. tjera të Faleminderit bo, valla. Shumë juve. Faleminderit. Më vjen mirë.